Qytetarët serb në veri të Mitrovicës mbajnë qëndrim pro-rus dhe mbështesin veprimet e Kremlinit në Ukrainë. Këtë e thonë qytetarët dhe analistët. Mijat Molotovic, profesor nga veriu i Mitrovicës, thotë se lufta në Ukrainë është e shpikur dhe imponuar nga NATO. Kjo është një luftë e shpikur të cilën e ka imponuar NATO. Luftrat gjithmonë udhëhiqen për të përmirësuar armatimin, teknikën luftarake e tjerë. Në fakt, NATO ja këtu kërkon vetëm të tregojë se është fituese, ndërsa Rusia kërkon kufit e saj dhe po mbron veten. Ranko Petrovic krahason luftën në Ukrainë me ato të Kosovës. Asnjë luftë nuk është e mirë për qytetarët, kudo që të ndodhë. Kush po e nxit, këtë e din këta lartë, të cilët po udhëheqin me këtë luftra, sepse ne, qytetarët e Kosovës, e kemi përjetuar vetë në lëkurën tonë. As kush nuk ka të drejtën e luftës, as Rusia dhe as Amerika. Milanka Gjuric thotë se nuk e dia është vepruar drejt apo jo. Unë nuk jam e njoftuar e se duhet, ndaj nuk e di çfarë të them dhe të gjykoj. Se cili ka mendimin e vet, vërtet nuk e di. Nuk e di nëse Putini është fajtor. Ndoshta ka edhe vepruar drejt, as këtë nuk e di. Por Branimir Krstić, gazetar dhe analist politik, thotë se shumica e serbëve të Kosovës mbajnë qëndrim pro-rus dhe mbështesin pushtimin e Ukrainës. Sipas tij, kjo ndodh për shkak të qëndrimit të tyre glorifikues se rusët dhe serbët janë vëllezër. Shumica dërmuese e serbëve në Kosovë janë të qëndrimit pro-rus dhe mbështesin atë që po ndodh në Ukrainë. Mbështesin politikën e Vladimir Putin, duke u thirrur në paralajmërimin e Federatës Ruse, kur bëhet fjalë për prezencën e NATO-s afër kufinjve të Rusisë. Paralajmërimi një paradoksi të tillë është pothuajse i pakuptimt, thjesht për arsye se serbët konsiderojnë se Kosova i është marrë Serbisë fal NATO-s. Në anën tjetër, marrin e Ukrainës nga ana e Rusisë, ata e shohin kritikisht ndryshe. Ai thotë se është momenti i fundit kur Serbia duhet të përcaktohet nëse dëshiron të kthehet në kohën e parahistorisë apo të bashkohet botës së civilizuar. Mendoj se në këtë moment për komunitetin është më shumë se e duhur të kuptojë se qëndrimi ndaj asaj që po ndodh në Ukrainë mund të jetë vendimtar për mbijetesën e serbëve në Ballkan. Zyrtarët serb vazhdimisht kanë përsëritur se Beogradi nuk do të mbështesë sanksionet ndaj Moskës, pasi kështu mbron interesat e shtetit.